para se të ftoj personazhin që do të vi tani, do t'ju kërkoja të dëgjonit një fragment të një këngë që e njihni të gjithë. Po të gjithë, madje e dini dhe përmendësh. Ja ta dëgjojmë. Të lahet, prapo do të thahet, gjeli të këndoje, sa herë të doje, po nuk ka tire, po nuk betë tiu, po nuk bubulli, u s'dje shimire. Ma tjale të lahet, prapo do të thahet, gjeli të këndoje, sa herë të doje, po nuk ka tire, po nuk betë tiu, po nuk bubulli, u s'dje shimire. E dini se kush e ka kënduar këtë këngë për herë të parë? Kjo këngë është krijuar për një vajzë atëherë të vogël, vetëm 5 vjeç, e cila këndoi në Festivalin e Fëmijëve të Shkodrës në vitin 1974. Një këngë me një tekst të mahnitshëm nga shkrimtari i madh për fëmijë, Odise Grillo, dhe me kompozim të Agim Prodanit. Ne e kemi gjetur këngëtaren e cila prej 30 vitesh jeton në Amerikë. Vjen në studion e Living Room, fituesja e vendit të dytë në festivalin e 74-s, Edlira Athanas. Përshëndetje, mirë se vjen, çfarë kënaqësie. Çfarë sharmi. Mirë se vjen në Living Room. Faleminderit, jam shumë e kënaqur. Gjithashtu. Sot gjej shumë mirë në këtë ambient kaq simpatik. Faleminderit shumë. Pranëror. Shumë bukur. Të ftoj të rehatohesh ashtu si në sallonin e shtëpisë tënde. Jemi ende duke dëgjuar këtë këngë që nuk ka fëmijë në Shqipëri që nuk e njeh, në breza. Çfarë emocioni të shkakton kur e dëgjon këtë këngë? Vërtet është vërtet një këngë, mund të them, tani një simbol po, i këngëve të fëmijëve. E vërtet. Pati vërtet një sukses jashtëzakonshëm. Çmimin e parë atë vit e kam marrë kënga me partinë e punës. Dhe tani më kujtohet më njëri. Gjithmonë binte më një herë mbas meje, kështu kur dilja unë e dëgjoja edhe. Mendoj se kjo këngë kështë marrë qmimin e parë. Po, edhe ka marrë qmimin e parë. Ka marrë, sepse ka jetuar, ka qko, këndohet në për, më kanë thënë që këndohet në datë lindje, në festivale fëmijësh, në për shkolla. Po edhe në natë për përkundin fëmijët, për t'i vendosur në gjume dhe unë, s'i këndoj këtë këngë. Duat të ndaj vetëm që kur është bërë kjo këngë si fillim, ma dhanë mua, baba im, Gjoni Athanas, në ishte këngëtar, tenor i dëgjuar në Shqipëri, sidomos në atë kohë, kur isha unë 5 vjeç, ishte flasim viti 74 në këtë rast, dhe e morëm këngën dhe më thaj që, ok, si të mendon që ta bësh në fillim fare, mjau, mjau, katë, dy herë, i thash, duhet ta bëjmë 4 herë, si fillim mjau, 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 sepse unë si 5 vjeç tani me të improvizimin tim, i thash që do ishte një gjë shumë e bukur ose dhe më impresive, më them te publiku, në qoftë se fillon kënga pa muzikën si fillim, vetëm mjau, mjau. Edhe me zërin e fëmijës, me zërin e këngëtares. Edhe më dëgjuan. Dhe kështu që megjithmonë që ishte interesante. Dhe ke patur të drejtë, sepse mënyra se si fillon është vërtet diçka që të mbetet në mendje. Si ta besuan, si ta dhanë këtë këngë? 5 vjeç. E di. 5 vjeç kam qenë afërsisht, por kjo këngë është për një 5 vjeçar. Unë kam qenë gjithashtu aktivizuar në estrad, po në atë vit afërsisht. Në estrad kam kënduar një këngë tjetër, nuk është e imja personale, po e kam riprodhuar aty kënga Erdi mami në shtëpi, punët janë mbaruar për mrekulli. Ja, këtë këngë e diun. Gjatë kohës të pushimeve dimërore, bëheshin të paktën 11 ditë deri në Festën e Republikës, dhe unë këndoja në estradë me një grup tjetër, një më të rritur nga unë. Ne kemi një foto. Dhe ajo e festivalit, për fat të keq nuk e kemi këngën, por ja ku është foto. Kjo është me flokët, me bishtaleca, me fjongo. Ja e shojmë edhe fustanin që kishe përzgjedhur për të veshur. Këto në fakt janë disa gjëra që nga bërë mamaja afërsisht në atë kohë modës viteve 70, me një palë pantalona të kuqe, kurse kjo si për është me kuadrata, është interesante. Kanë qenë pantalona të kuqe, se në ngjyrat nuk i perceptojmë në foto mbardhëzim. Ishin të gjëra poshtë, pak si vitet 70. Dhe si për ka qenë fustan si e lek, kurse e lek, ajo ishte e lek. Qëfar në gjyre ka qenë? Ajo aty është ka kuadrata, pak me të verë dhe blu. Dhe me fjongo të roz, me siguri, apo të barda? Fjongo të ishin roz. Se nuk janë të bardha akoma. Dhe këndoje, ma tja letë lakë. Këndoj në fillim me 4 herë mjau, mjau, mjau.
Miau, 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 një maçok fytyrën lau, gjyshja ime kur e pa, do të pjerëshin a tha. Pasaj hidhet, vlajmë. E Petrit i vlajmë, që di mirë, dhe vazhdojmë, pasaj erdi, edhe erdi marrë tjetër, vazhdojmë. Maçja le të lahet, prapë do të thahet, gjeli të këndoj, sa herë të dojë, po nuk pati re. Po nuk vetë t'iu, po nuk bubulliu, t'i eshim bithe. Më knaqe, mua edhe të gjithë familjen që po nashek tani, jo vetën fëmijët, por edhe të rriturit për nostalgjin që i sjell kjo këngë. E ndjeve në atë moment që kjo këngë po bëhej aq e madhe, aq e dashur dhe aq e famshme për te i gjdo perceptimi. Në atë kohë sigurisht me moshën që kisha absolutisht se mendoja që kjo këngë do ishte të kishte kaq i hënë. E dëgjoja shpeshherë më vonë se sa rritesha. Po në atë kohë, pra, nëse flasim me gjuhën e sotme, e dieti që ishe VIP pasi kishe kënduar këtë këngë? Ndoshta edhe po, më tepër e kam njohur veten VIP prej prindërve se sa më tepër unë personalisht. Vajza e dy artistëve të mëdhenj. Por kjo filloi të më bënte gradualisht pak më të njohur. Nuk nga që të sigurisht jepeshe në TV, po si që sot në social media, çdo gjë përhapet dhe me aq kollaj, më tepër kënga dëgjoj pastaj në radio. Shoqjet e mia më thoshin, "Ata dëgjuam një tjetër." Por pastaj gradualisht, jo se u harrova unë që e këndova, sepse në të vërtetë kënga mbahet për jetë e ati që e ka bërë dhe tekstin dhe muzikën. Këngën mund të e këndoj kushdo, e vërtet. Mund e para që e këndova dhe ndoshta e bërat e njohër si këngë, po nuk mund e mbetet dhe mua mund të them ajo merita, i mbetet atyre që e kam bërë. Atyre që e kam bërë pa tjetër, por edhe ti që e ke interpretuar dhe pas ke vendosur edhe veton që në hyrje të këngës. Ke qenë e njohur, ke qenë e famshme, sepse prindrit e tu, dy artistë të mëdhenj shqiptar, nëna balerinë e parë në teatrin e operas dhe baletit, e babai tenor, gjithashtu shumë i njohur, Gjoni Athanas, të merrin gjithmonë me vete dhe ke qenë në rrethet e artistëve. Unë shpesh herë e them këtë, unë them se për mua teatri ka qënë anglisht on the playground, aty ku unë do fjesha, do luaja ku kam qefti, do shkoja të merja një akullore ose një pastet e pasiqeria teatrit, do shkoja si për të qekoja maman time në proba, dhe më të njëmë të rrëqur në për të gjitha aktivitetet që ka bërë teatri, po jo si është aktivitetet, po proba generale, kam qënë gjithë mon pjesë të teatri. Ti jetuar në teatr? Isha konkret ti shpash një balet këto kote fundit para dy ditësh në teatr, dhe gjithmonë ajo ndjenjë. Këtë njëjtë atë përjetime dhe emocione. Do të shohim një foto të prindërve, se kine dhe Gjoni Athanasia, do të shohim. Të para atysh, po dhe këtu babi, kim duket, kjo është mamaja ime, duke kërkëtësyrë në Helsinki, valen e Tiranës, po këtu mamaja. Në qëfar vitesh është shkrepur kjo foto? Këto, flasim, kjo fotografia të duhet këtë qënë, besoj 16 vjeç, flasim rreth viteve 56, 55. 55, 56. Dhe këtë gjë, madje mund të them se merita e kësaj fotografie është sepse këtu është veshur kjo tutu i thonë, pa qka i thonë Shqip, ose në Rusisht, për herë të parë. Asë një vajzë tjetër s'ka veshur atë lojveshje për para, ka ardhur kjo lojveshje nga Rusia për e të parë. Në këtu mama ime kërcen një kuartet nga baleti Aurora, si që vetë Bukuroshja e Fjetur. Bukuroshja e Fjetur. Ajo është Bukuroshja e Fjetur dhe kjo paçka, se tutu e ka ardhur për e të parë nga Rusia dhe kjo e ka veshur për e të parë. Se për para ishin pak më të mbyllur, flasim që është viti 55-ën, po. Dhe Shqipëria nuk është aq e hapur në këtë moment që të shikoj vajza, do me thënë, aq të zbuluar. Dhe qëfar historisht të tregonte nëna, pikërisht për këtë guxim që ajo ka patur, si artiste? Po, unë këtë gjë, do me thënë, gjithmonë duhet nënvizuar, dhe mamaja ime bashkë me motrën e saj, mamaja ime është Sekine Sharofi, motra e saj është Alibia Alibali, mamica e filmit Skënderbeu. Të dyja këto kanë qënë balerina, njëra është pak me madhe, Adivia, dhe me një baba i cili ishte drejtori me dreses. Do të thotë që aty
shkolloheshin hoxhallarët. Po. Dhe ai pas një tërheqje, domethënë absolutisht e përkrahu që të dyja që të vazhdonin baletin. Kështu që në atë kohë mund thuash edhe pse ishte domethënë feja në mes. Këto që të dyja vazhduan atë që kishin pasion. Feja edhe mentaliteti. Mentaliteti, sigurisht. Ka thyer një mentalitet dhe ka qenë shumë e guximshme që ka vendosur për herë të parë të vesh tutun. Shohim një foto të prindërve të tu. Pa tjetër. E cila është shumë e veçantë, sepse është në një ditë shumë të rëndësishme, në ditën e dasmës. Kjo moment është përgjegjës për gjithë shka, mund po. Të ti vërtet janë të dy thidhuj për mua, janë ikona dhe në paraqitje. Janë, kanë që njërës shumë të dashur, po dhe shumë të thjeshtë. Nuk kanë që nësë njëherë, edhe pse ishin artistë që të tuash, kishin atë loj mentalitetin në midis tyre, apo midis familjes, apo sidomos në shoqërinë e tyre. Cili ka qenë ai mësim që ata donin të ta jepnin pa tjetër? Për mua, mësimi më i mirë që kam marrë nga këta të dy është respektoj njerëzit. Do të kujtojmë edhe disa momente nga arti yt, nga trashëgimia që ka lënë në Shqipëri. Jo vetëm si këngëtare, por edhe si aktore. Do të shohim Balada e Kurbinit. Si more propozimet për të bërë pjesë e disa filmave, që ne do të kemi mundësin edhe t'i shohim? Në këtë film ka ardhur vetë Kujtim Qashku, më ka thënë që duhet marrë shpjesht në filmin tim. Kur pash listën e aktorve që merrin pjesë në atë film, sa shumë pa tjetër, me brap do bikë, shu që kjo... Duhet një balerin, duhet ishte një balerin. Duhet një balerin, dhe kjo është, ajo, kjo është konkretisht roli i një sklave që ky pasha e ka marrë nga një vënd tjetër, nuk djetë se ku më tjetë dhe këte nga Ukrajina, në që ose do i përshtatemi të mami storisë, atere ashtu të rikëshin dhe sklave të Rusis, ose do me thëmë këtë në ndoshtë aty mund të këtë ardhur, por është një rol i vogël, por shumë spikatës, ndoshta për të mbajtur mend, sepse ka që të identifikon. Interesante që edhe në atë kohë nuk është se bësh edhe shpesh, domethënë që një kërcim i tillë mund të them në për filmat shqiptar. Kështu që duhet guxim i cili nuk të mungon. Jo, po absolutisht, varet tash artin do ta përqafosh ashtu si të vjen, kështu që 3 ditë nga një jetë. Nga një jetë është filmi i Lisenkos, edhe është interesant. Do me thënë gjyshi nuk do tjetë me personajë i kryesa? Se di. Po pse? Ju e kuptoni vetë. Njarët e jetës e ti janë të pa mjaftushme. Nuk kuptohet, a është e ende i vogël. Po ta një ku do tjetë. Sa e vogël e të lira, sa vjetë që ke qënë aty? Aty besoj se jam 18 vjetë. Vetëm 10 vjetë. 18 vjetë, se kjo është një kujtim shumë i bukur. Pjesa ime këtu është gjithmonë një... Mund të them se flas, jam më tepër ajo që thuhet anglisht the narrator. U kërkoj domethënë që të di se çfarë po ndodh në ngjarjen. Këto janë dy shkrimtar, të cilët dhe gazetari nuk besoj, kur po domethënë mendojnë po zbulojnë se çfarë ka ndodhur me një rast, në një rast lufte, si ka shpëtuar ky njeri gjyshim në këtë rast, dhe unë jam gjithmonë ai person që po e pyetje interesante për të arritur deri atje. Roli im në këtë rast është jashtë roleve të tjera të luftës, është domethënë ka dy skena që ndodhin, mund të them, në të njëjtën kohë, një skenë të tashme dhe pastaj kthehemi gjithmonë të kaluarën, kështu që unë jam pjesa e tashme. Po për te rolit, çfarë kujton nga shesh gjërimet, marrëdhëniet që ke krijuar me aktorët, me artistët tjerë? Shumë të ngushtë, ky film është gjëruar në Korçë, ishte një dëshirë e madhe. Më tregon diçka të veçantë që e kujton ende nga ky shesh gjërim. Shkoja në Korçë, për mua, mendoj që unë jam gjithmonë 18 vjeç në atë kohë, që të merje mikrobuze, të nisesh me një ekip kameramanësh, regjizorë, një aventurë e arzakonshme, të merja një dietë, të blia gjërat që desha, të ishte me të vërtet një gjë shumë interesante. Të vjen keq që nuk je pjesë e artit në Shqipëri, do kishe dashur që të kishe
ishte një vimësi ajo që ke nisur? Kjo është pyetje interesante dhe pyetje ndoshta dhe prekse, sepse do kisha pasur dëshirë sigurisht që të vazhdoja artin tim. Në vetvete unë jam gjithmonë artiste. Atë nuk mund ta ekskludoj asnjëherë. Nuk e përjashtojm dhe nuk e mohon askush. Kam mbetur artiste, sido që të jetë, në çdo mënyrë e kuadrit që shikoj jetën është diçka arti brenda. Qoftë dhe nga rendimi i shtëpisime, apo mënyra e zgjedhjes të muzikës, apo ku mund të shkoj të shikoj filma. Edhe mënyra se si vishë që kombinohe, shumë komplimenta. Faleminderit, faleminderit. Dhe me thonë, ajo është akoma brënda vetes time dhe nuk mund të shduket asë një herë. Sepse është një layer ose një bazë të cila, e cila më ka bërë ajo që jam unë sot. Po të kisha qënë këtu, ndoshta e vërtet mund të ishte kultivuar dhe më te i kjo gjë. Nuk mund të them se në Amerikë nuk është bërë asgjë e artit, unë konkretisht shkollën në e parë, ose nivelin e bachelor, se kam baruar për regjizuar. Dhe kam bërë tre filma të vejgjël biles, të short film. Filma me metrazh të shkurtër në Amerikë? Po. Pastaj kam qënë regjizore e disa teatrave që jam bërë në plays që në anglisht. Në Amerikë, në Boston, më tepër. Pastaj më vonë, vendin në cilin edhe jeton, po. Duhet hapësh një derë të shikosh diçka tjetër. Por çfarë ndodhi? Pse vendose që të studiosh psikologji edhe të ndryshosh drejtimin? Edhe kur kam qenë në shkollë të baletit, mund të them, edhe pak më herët në shkollën fillore, gjithmonë kam menduar, kjo është jeta ime? Domethënë, ka diçka tjetër për mua, çfarë horizonti tjetër mund të shikoj? Në qoftë se ka diçka që vërtet më bën që të qëndroj aty ca kohë, atëherë them që duhet ta vëzhgoj dhe duhet të reflektoj pak, ndoshta është diçka që më duhet dhe mua në jetë. Psikologjia ishte pikërisht një nga ato shkencat të cilat më ka tërhequr dhe përpara. Dhe pastaj më dha mundësia, them, pasi kam mbaruar bachelor's, atëherë okay, ndoshta ka ardhur koha të hap një faqe tjetër kapitulli. Kështu që dhe punon si psikoterapiste, jam psikanaliste. Në Amerikë është gjithmonë ky niveli se psikologjia do studiohet, sigurisht baza e psikologjisë duhet marrë që të kuptosh se kudoarish të bësh psikanaliste, mund të quhet shkenca ime ose puna ime sot quhet psikologe klinike ose psikanaliste, ku unë jap terapi, kam seanca terapie me pacientët e mi. Nuk do të hym në detaje në profesion, kuptoj se janë me fat ata që bashkëpunojnë me ju. Do të kthehemi edhe një herë në fillim të viteve 90. Patjetër. Kam një kartë monedh për ju dhe një kartë monedh do ta mbaj unë në duar. Për të gjithë ju. Sa interesant. Që keni patur në fillim të viteve 90 në duar këtë kartë monedh. Ka qënë 500 lekëshi shqiptar. Është Edlira Athanas. Vajza në këtë kartë monedhë. Kjo kartë monedhë... E cila ka dalë nga qarkullimi, a? Mund ke dalë nga qarkullimi, po prap ka blerën e vetë. Ndoshta, po të shkosh në eBay, që ta blesh të duhet... Nduke që kushton 5 dolar. Vërtet? Ti e ke një të tjilë në shtëpi. E kam, originale këta në të tjilë. E ke originale, po. Ne nuk mundëm të gjejmë dot një originale. Një parloj blere. Originale e kësaj foto, në fakt, unë e kam dhe unë baj vetëm duart kështu. Originale në kemi edhe ne. Ja, do të ashohim të gjithë. Originale në kësaj foto edhe do të regojmë historinë se si portreti ytë është në prerjen e 500 lekshit shqiptarë. Ja, ku është foto originale? Ku është shkrepur kjo fotografi? Kjo fotografi është bërë mbrapa teatrit të operës dhe baletit. Unë me atë kostum kam qënë të pak të në dy ditë për para në një festival. Në Gjirokastër. Në Gjirokastër. Dhe... Kërcenit atë? Unë kam qënë balerin, po në një herë. Dhe vazhdonin dhe të kërcenin balet populore, që mua më përqenë prapë, si do që tjetë shumë. Dhe në atë u bo një grupi vogël, vetëm në festivalin e Gjirokastrës, aty kërceva është kostumi balles të Tiranës. Nuk është ai me dimit, por është ky që ka shamin dhe kjo është më interesantja për fotografinë, besoj, sepse dhe mënyra se si bie shamia, bajza që bledh lulen e djelit, kjo është janë simbolen të vëndit tonë, një farë mënyre kostumi, lulja djelit. Në foton originale nuk kemi lulja djelit. Jo, dhe atyo është pikërisht momenti kërë ato më thanë që aty do jetë një lule djeli, po nuk kishim këtë gjenim një lule djeli ashtë të madhe. Dhe për më tjepër që besoj se
ka qen, nuk ka qen koha lule dje. Po. Kështu që duart e mia janë bosh. Dhe kjo është pastaj e vendosur, pasi ato bëjnë me retushim, si që quen, mënyrën e bëris të parave, është tuar më vonë, dhe me thënë nga piktori, edhe fotografia imë, dhe shojmë edhe baluket, veshja tradicionale, është njësoj, foto originale. Moje dlira që të kemi patur në portofol, e nuk e kemi ditur që ke qënë ti. Disa herë, kjo është më thjesht më tepër një imazh imi I dal në para, sot imazhe sigurisht përdoren ato që janë njerëz të njohur. Po, e dinin njerëzit të rrethteje që ishe ti në fotografi? A mund të tregoje që ishe ti në këtë fotografi? Pa tjetër, biles kam, ma dje them, kam miqë të cilët më merë një telefon dhe më thoshin që po pëse nuk vjen, duhet vish këtë vit ose vish për vitin tjetër. Dhe më gjithë më thoshin, ja dhe pak, se kam fëmijë të vegjël, dhe të sa më thonin, s'ka gjë se të kemi në dorë për ditë. Po, të kishin në portofol, edhe të shihnin gjithë do ditë. Të kemi në dorë. Ato njërzit e ngusht e dinin. Njërës të cjerë nuk ishin e vojta dinin, por ato që ishin të ngusht e dinin. Foto është bërë për para 90-ës. Dhe për disa vite të duhet ambaje sekret, të mos e tregoje që... Kjo është historia që ka ndodhur. Aty, ajo fotografi është bërë në vitin 89. 89-ën. Unë kam që në prova si për erdhën dy veta, që nuk i njifja, si që parë në njëherë, flasin me pedagogun tim dhe balet maestrin Agrona Liaj, dhe thonë që na duhet vajza, më kishin parë që në Gjirokastër, po me këtë kostum, unë dole, më të muaj gjendota të kostumin, se duhet bëjmë disa fotografi. Unë me ndove se do ishin nga gazeta, deshën të bëni një report të festivalit, dhe do bëni një fotografi me kostumin tim. Për gazetë. Për gazetën, duke të bërë. Por jo, pas ka qënë shumë më mirë se kaqë. Jo, nuk ishte tjesht gazeta. Ako me s'poj, mërja veshë të me thënë se qarë do bëhe, thash njerë të lajmëroj prindrit, mos duhet i them atyre, se unë tani po mërëm diku mbraba, më thanë, nuk duhet i thuash njeriut që po të bëjmë fotografi, dhe me thënë, u friksova pak në një farë mënyre. Jo frikë, po pak një shqetësim. Në pasë e më thanë që kjo fotografi dhe përdoret për lekun, që do dali i ri. Kur thanë lekun, pasë e fillove të amendojnë qikë më seriosisht. Ok, fotografia i njime të leku. Sa lek të dhanë për lekun? Ja, absolutisht e si lekjo. Sa të paguan për lekun? Kjo nuk ka blerë monetare. Êshtë diçka dhe me thënë që do jetoj për jetë. Po nuk të kam paguar fare, asgjë, asnjë dhuratë? Jo, asgjë. Asgjë dhe asgjë që do kërkoja. Vërtet? Jo, absolutisht. Për mua është ndërë. Ishte një ndërë jashtë zakonshëm që të kem imazhin tim në lek. Absolutisht. Dhe me thënë, jo, asgjë bëshe fjalë. Ato të dy e bënë, ishte njërës shumë simpatikë, shumë të gjinshëm dhe të më bënë fotografin. Dhe sa vjetë që ke qënë këtu e dlira? Aty jam... Në 89-ën? Jam 19-10. 19 vjetë. Pa bërë 20 akoma. Dhe më thonë që tani, kur të dali, do të marë. Dhe më thonë do të kuptosh. Ka një proces, ta në to, ka një proces, nuk është do dali nesër. Po të shikosh vetë. Dhe kërkoj 4 vite ko. Të lutëm i tash në qoftë se do kishtë mundësi një ditë, një ditë, ta kisha fotografinë, sepse do ishte kujtim. Ato bënë disa, më të kënë bërë, nuk e di, 30, copë të ndryshme. Por, do ishte bukur ta kisha, po mirë. Që 30 në 89-ën kanë qënë shumë, se 30 tani nuk është e njëta gjë. Ne në bitë 30 foto, ndoshtë ta i bëjmë gjithdo ditë. Ashtu e, po 30 dhe ishin sigurisht me kamerat veçantë. Edhe, atëre... Thanë që pa tjetër dhe ta dhanë foto në originale. Pa tjetër që do t'ju aja fotografin. Dhe ndërkohë që flasim erdi të dhjetë vitit të të nëndë, 90-a, filluan ndryshimet. Fillojnë 91-i, prap ndryshimet të jarë zakonçme, filloj emigracioni, ndryshime në sistem, atërë unë thash që, oke, sistemi ri, parat të reja, nuk ka nevoj më për fotografin ti, me dhe sem të drejtën e arova komplet. Harova. Tjeshtë e harove, nuk mërzite që nuk ndodhi, por tjeshtë e harove. E harova. Jeta vazhdoj me ato vrullin e njarjeve të fillim në ndjetës. Gjithmon ishim të,
jashtëmarrëset kishin marrë pjesë edhe në ndryshimin e sistemit. Bilej sa të natë kam qenë aty te qyteti studenti, kam qenë në të njerëzit e tjerë, nuk isha sigurisht njëri nga ato që krijuan ndryshimet, por isha pjesëmarrëse e cila e mbështet. Po të gjithë bashkë kanë krijuar ndryshimin, jo vetëm ata që ishin në udhëheqje apo në krye. Dhe kështu që vazhdoi vitin 91, në rreth vitit 92 më ndaloi fotografin në rrugë. Më pa dhe hapi kuletën, brenda në kulet ishte fotografia ime. Ishte edhe siç e shikoni pak, është pak e mbajtur në kulet. Po, ai e kishte mbajtur dhe më duhet më gjente diku se ku isha, si duket dhe e mbante pak të përthyer gjithmonë në kulet. Dhe më pa Lira më thriti, më dha Tirana ka qenë e vogël në atë kohë. Më dha fotografin ashtu. Në Tiranë dhe shoh fotografi, mund t'ia them emrin? Jo, në fakt nuk më kujtohet, do ishte mirë ta kujtoja, po e përshëndes nëse. Ai ka jetuar me fotografin tuaj në portofol për t'u gjetur dhe për t'u dhënë foton origjinale, një histori vërtet shumë e bukur. Ashtu siç ma premtoi që vërtet do ta jap. Dhe e pyeta, i thash faleminderit, po farat. Do të thënë çfarë? A do dal, po. Dhe ai më tha, "Oh, do dalim." Do dalim pa tjetër. Dhe në dolën një vit më vonë. Mbas një viti pastaj ka dal 500 lekësh. Ka qenë 500 lekësh deri vonë kemi patur në përduar edhe në portofol. Si është jeta jote sot në Amerikë, në Boston? Në Boston është një jetë shumë e zënë me punë, mund të them, un jam pak workaholic si thon në anglisht, si natyrë, punoj. Por edhe nën e përkushtuar nga ana tjetër. Jam nën shumë e përkushtuar, tani kam filluar madje të punoj më shumë, pasi fëmijët janë pak më të rritur, që kam dhe pak më shumë. Më tepër kohë për të punuar punën. Jam konkretisht një kandidate PhD sot. Jam në përfundimin e dezertimit tim. PhD-ja ime gjithmonë ka lidhje me psikanalizën. Është më tepër një lloj adoptimit të si quhet, më thënë të psikoterapive të ndryshme. Po. Në nivelin e doktorit të familjes. Un punoj për një klinik që ka doktor familjes, aty shëndeti mendor është integruar gjithmonë me doktorin e familjes. Dhe kështu që dezertimi im ka të bëjë që si të adoptohen këto teori që janë aq interesante, që përdoren dhe në praktika private, tek doktori i familjes. Sepse aty mund të kultivosh pacient shumë më shumë se sa ato njerëz që do të vinë. Edhe kuptojmë se sa larg ti realiteti jemi këtu në Shqipëri. Do doja që të shohim një foto në ekran. Kjo është bërë këtë vit. Aty janë dy për Krishtlindjen këtë vit me fëmijët. Dhe ajo është motra ime e sipër. Elira Athanas, faleminderit shumë për optimizmin edhe modelin që sollët. Ju thoni që ende po studioni, ende jeni në kërkim për të bërë më të mirën profesionalisht edhe për jetën tuaj, me një jetë të përmbushur, ke lënë vepra shumë të bukura këtu në Shqipëri, kështu që të falenderoj shumë. Unë ndoshta dukem sikur vi nga e kaluar edhe a 90s girl, por ajo pjesë e jetës time është pjesë e shumë njerëzve të tjerë që kanë përjetuar atë kohë. E sjell këtu në programin tuaj, ndoshta e sjell që të kuptojnë ato njerëz që ndoshta nuk e kanë përjetuar atë kohë siç e kemi përjetuar ne, të viteve 80-90 dhe më përpara, përderisa folëm për festivalin e shkodrës të vitit 74. Dhe do ta mbyllim aty ku e nisëm. Macja le të lahet, do ta dëgjojmë përsëri. Të shtun, faleminderit shumë që qëndruat në shoqërinë Living Room në Vision Plus. Ju lë takim të shtunën e ardhshme. Uroj një fundjavë dhe një javë të mrekullueshme dhe shijoni pushimet për ju që i keni nisur. Mirupafshim. Elira, faleminderit shumë.